Mbas një poetit të madhë fshihet një biblioteke madhe. Fatkejsisht jo shumica. I harroni ata poet që thonë, kam një librari të madhe, leximi është i vlefshëm, leximi është ushqim për shpirtin, një libër është më mirë se buka ditore, jeta mbaron me një libër të bukur. I harroni. Leximi është liri, është demokraci, është vërtetësi. Dhe me që jemi tek vërtetësia, le ta themi me zë të lartë se është normale. Një librari të madhe e mban një artist gjigant, sepse shkruan vetë, sepse një vlerë në artit. Por ka edhe nga ata që janë ekzibicionista, nuk duhet të them emra, i kam bërë mjaft, që dalin në foto me një librari sa toka, por asgjë dhe asnjë libër prej tyre se kanë lexuar. S'dua t'i ofendoj, të ofenduar janë përderisa huazojnë shpirt. Unë them, kam një librari të madhe sa toka e sa qielli. Dhe ato janë kujtimet e mia. Librarin time e krijova në moshën 40 vjeqe. Leximi është një huri e kapacitet të kuptosh çfarë është shkruar. Një artist i mirë di të komunikoj në përmjet leximit. Të gjithë njerëzit mund të lexojnë, pa karim të zbërthejnë çfarë lexojnë. Leximi është ushqim për shpirtin? Sigurisht po. Për njeriu në thjesht, ka vlerë baraz me zero. Nga një vesh i hyn, nga tjetri del. Ase ushqen, ase vdesurie. Ata kanë një fund të tillë janë vetë poetët. Po nuk shkruajti, po nuk lexoj, vete në astinencë. Çmendet. Është një lloj si droga, jo më falni, është droga e shpirtit leximi. Dashuria e më e madhe që mund të jetoj. Vjen ai çast rrëfimi e mirë ku shë ngacmon. Të vret bëhet nevrik. Jo se është njëri i keq, por ka dhimbje. Kriset mitra poetike, del placenta poetike, lind fëmia poetike. Nëse një nën lind fëmijën nga parajsa, nga organet që ka krijuar Zoti, poeti e lind nga shpirti, gjakose trupi i gjithë. Është në evolucion djenjash, në luftë me veten dhe me Perëndit. Të gjitha këto një njeri thjesht nuk i ndjen dot, as mund të detyrohet të lexoj. Lihet i lirë. Për një poet një libër është si buka ditore. Kur unë shkruaj, kur jam në çmendimin e sipërm, nuk ha bukë, pi shumë kafe, ndonjë gjë të ftohtë, pi ujë dhe mbyllem në dhomë. Sa mbaroj së shkruari, bëj gjithçka që duhet bërë për familjen. Një libër për njeriu në thjesht nuk është si buka. Buka për të është të shkoj në punë, të sjell bukën të ushqet familja. Dhe ky është libri me të cilën e shkruan jetën e tij. Jeta për një shkrimtar është një kujtim i ruetur mes fletash që përcjell historinë brezit të ri, sepse me ata në kohën e tyre kanë lexuar të njëjtën gjë nga baballarët e tyre, nga gjyshet e tyre. Është logjik e padështueshme. Leximi është liri, është demokraci. Je i lirë të lexosh, je i lirë e të jesh demokrat, je i lirë të jesh për atë që je. Ja kështu kam qefun të them e të dëgjoj të vërtetën. Fragment nga libri Mbi poezinë. Të gjitha gjërat që dëgjoni janë për herë të parë në letrat shqipe dhe ato botërore. Faleminderit.